Përshëndetem, mirëmëngjes, gjithë teleshikuesve nga Unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetimin drejt për drejt në ekranin e Report Televizion. Nisim edhe mëngjesin e sotëm, emisionin shtypi ditës dhe ju. Spartë do të titullojmë sot gazetave për ditën e sot me hënë 9 prill 2018. Nisim pa humbur kohë me gazetën Panorama. Kemi gazetën Panorama në ekran, lista zyrtare e ISSH, pensionet me kemp, emrat që riaplikojnë. ISSH publikon emrat e 300 personave që duhet plotësojnë dokumentet për të marrë kemp, si mund përfitohet pagesa në faqet 10 dhe 11. Regjizori, pse teatri kombëtar s'duhet të shembet, është një vend i shenjtë. Kastriot Shqipi si janë ruajtur ndërtesat e shekullit të 19 në Europë, gjenin faqet 16 dhe 17. Në pjesën e poshtme të gazetës Panorama, ish deputetja kushërir me krye prokurorin, Arta Marku është shantazhuar se ka proceduar policin. Policia procedon Bashën, Kryemadhin dhe 28 deputet, Albina Deda, Marku do tjetë krye prokurori për 7 vite. I gjeni faqet 2 dhe 3 në foto, është krye prokurori Arta Marku dhe majtas Albina Deda ish deputete. Botohet libri me kujtime, flet e shoqja, jeta ime pa Artan Cukun, si ishte në punë dhe me fëmijët. Në foto është Artan Cuku me familjen. Në Vlorë i vdiq motra gjatë lindjes 27-vjeçari i dhe flakën klinikës së mjekut. Albumi pa njohur fotot e rallën që shohet vitit 44 si duke Tirana në vitet e luftës në faqet 18-19. Në Brëndësi, në faqet 14 dhe 15 të gazetës Panorama, do të shohim pak edhe opinionet e ditës së sotme, do të marrim në një pasazh prej tyre. Do të jemi pra me gazetën Panorama tek opinionet në Brëndësi. Jemi këto momente në ekran, njërin prej opinioneve të ditës që vjen nga Jonila Godole. Fenomeni Xhufi dhe rreziku i relativizimit të historisë. Debati për kamionet e Pelenës, nëse është apo një Auschwitz shqiptar, nuk përbën më një debat historik, por një debat politik. Kur ky krim është përshkruar në sa e sa rëfime dhe dëshmi të botuara nga të mbjetuarit e Tinkapi, kur kemi dokumente, vizatime dhe skica, përse vazhdon të mohohet dhe të reduktohet nga disa historian dhe iftarët e tyre. Në këtë debat, sfida e historianve qëndron të prezentimi fakteve dhe përgjegjësive të atyre që i kryen krimet, por dhe të atyre që mund të i kishin parandaluar ato nëse do të kishin zgjedhur të vepronin ndryshe. Ata nuk mund të fshihen pas kontekstualizimit të historisë apo shfaqësimit, ashtu ishte koha. Te Pelena një Auschwitz shqiptar apo jo, nuk ka shumë rëndësi sepse ky kamp do të mbetet një simbol për barbarinë e komunizmit shqiptar, theksohet ndër tjera në këtë shkrim nga Jonila Godole. Pashtu në Brëndësi në faqen 15 kemi të lexoni nga Richard Connor, luftë verbale me Rusin për Sergei Skripalin, por kush është ai? E lexoni në faqen 15. Nga jeta dedje, keni mund të lezoni, fëmijët po vrasin vete në thirje për strategji parandalimi. Drejtuesit e shkollës, nëse i vlerësojnë me seriozitet, shfaqjet e sjelljes e nxënësve mund të parandalojnë dhe nuk do të kenë nevojë të vrapojnë për të larduar si Pons Pilati, mirë ai që i kanë thot populli ynë se vetvrasje që nga i vetmi krim ku askush nuk ban përgjegjësi. Në fakt, autori është vetë viktima, por si që tha dhe kryeministri Edi Rama, në një prononcim për disa ditësh, frymëzuesit e një krimi janë ata që duhet të ndëshkohen. Megjithatë, rastet e vetvrasjeve arkivohen me shënimin vrasje vetes në kushtet e depresionit. Ky është një pasazh nga ky shkrim që lexoni në faqen 14 në Brëndësi të gazetës Panorama. Dhe së fundi nga Frano Kulli, nga Kuksi në Ballsh e më përtej, në foto është nga protesta për taksimin e rrugës së Kombit. Të ishin edhe opinionet e ditës sot me gazetën Panorama, cilët kemë si të lezoni në Brëndësi. Ne përfunduam edhe me këtët përdiqme, do të zhvendosemi nga gazeta Panorama, ndalemi të këmapa. Kemi në këto momente gazetën Mapo në ekran, do të jemi së pari me zhvillimin më të rëndësishëm.
Mosbindja civile ndjeke penale për opozitën të parët në list Basha dhe Kryemadhi. Reagon kreu Partisë Demokratike, është një veprim që shëraki hetuesis politike Rama Marku, i cili ekspozon për fat të keq, ato që kemi paralajmëruar prej kohësh dhe tani Edi Rama ka futur në dorë dhe drejtësin, kjo është faze fundit e autokracisë, ka deklaruar ndër tjera Zoti Basha. Turizmi kosovarët drejt Bregdetit, fluks në doganën e Morinës. Vetëm gjatë orëve të para të mëngjesit të së dielës kaluan përmes doganës mbi 700 automjete. Njëzet vjetë në gazetari Mustafa Nano, shkrimit të parë nuk doja t'i vendosja e emrin tim. Intervista për analistit dhe publicisti kujton fillimet e tij në median shqiptar 20 vite më parë, dilemat për jetën e re profesionale, cili ishte personi që i dha zemër, dhe për jetimin për shkrimin e parë, cili nuk doli në faqen e parë të shekullit, nuk doja që të shkruaja me emrin tim, në fakt doja të zgjidhja një emër arti, ka deklaruar ndër tjera për Mustafa Nano. Vetëm tek MAPO shohim të tjera zhvillime që kanë mundësi të gjeni në faqen e parë në numrin e ditës sotme. Komunikimi tërheqja po taktik, jashtë sa herë ka kërkuar ndjes publike Edi Rama. Në raport me qytetarët, ndjeset publike të kryeministrit kanë qenë me bollëk për ngjarje nga më të ndryshmet. Me fundit është ndjesa pas protestës në rrugën e Kombit. Ky gest nuk pritet jetë i fundit për këtë. Suplement MAPO Universitet e gjeni nga faqja 9 deri në faqen 11. Shohim pra edhe karikaturën e ditës nga Bujar Kapexhiu, kryeministri Rama dhe goma djegura në rrugë, unë e shpika i parë djegjen e gomave. Ankimi për vendimin si prokuria edhe gjykata e Durrësit rivran viktimën Agim Arapi. Gjykata dënoi vetëm njërin nga agresorët me 5 vite burg. Çfarë do të ndodhë me çështjen që pala mbrojtëse ka dërguar në apelin e Durrësit? Nga Spartak Ngjilla kanë mundësi lexoni komentin me titull Shpresa e Moskës dhe Beogradit të korruptuarit të mëdhenj të Shqipërisë. Nga Gentian Kaprata për një rishpërndarje të balancuar demografike. Edurali ditës vjen nga Ervis Iliazaj si çdo ditë dhe e gjeni në faqen 7 në Brëndësi sot mban titullin Në pritje të lajmeve politike nga drejtësia. Ngjarjet e fundit duket sikur i kanë dhënë një tronditë politikës shqiptare me protestet e opozitës apo të qytetarëve. Megjithatë, asnjë efekt rëndësishëm nuk pritet të shënojnë në aspektin e dinamikës politike dhe zhvillimeve të saj. Për faktin se në këtë drejtim duket çdo gjë e bllokuar, më sa duket politika shqiptare nuk mund të prodhojë më asgjë. E vetmja që mund të prodhojë ngjarje në politikën shqiptare është drejtësia. Kjo për një arsye thelbësore reformës në drejtësi. Një reformë rreth së cilës u vërtitën të gjitha strategjitë politike, pasi padyshim do të ndryshojë të gjithë sistemin juridiko-politik që është instaluar përgjatë gjithë tranzicionit shqiptar. Me një imponim qartësisht amerikan, reforma në drejtësi është gati në fundin e saj dhe palët politike duket sikur janë në pritje. I plot vjen në faqen 7. Ne përfundojmë me gazetën MAPO në numrin e ditës së sotme, pra për ditën e hënë, 9 prill 2018, kalojmë nga MAPO te gazeta Tema. Kemi këto me gazetën Tema në ekran, është foto kryesore një foto nga protesta e opozitës me bllokimin e rrugëve. Basha, Kryemadhi dhe deputet të opozitës ndjeke penale për blokimin e rrugve, jashtë sa vite burg rezikojnë reagimet në faqet 4 dhe 5. Koordinatori Partisë Demokratike apel Bashës dil në mbrojtje të familjes, sfiton vota me LGBTI, do të fitoj nëse kjo do t'hidhet në referendum. Rama nuk e ka harruar për qafimin me Bashën më 18 maj 2017, firmos dokumentin ku jep meritën kreut partizë demokratike për negociatat me BE. Dëshmia e Beqir Xhepës ju internua në kampet naziste, torturat shnjërzore të hetuesisë të Tiranës nuk mi kishin bërë as në Mauthausen e gjenin në faqet 10-11. Vjojme pjesën e sigur me të gazetës Tema. Fleckenstein, duhet fillojmë negociatat është bërë për parim. Antena brënda familjes, grigje shqetsuar për thyrin e vezës nga Saljanusi. Hipotekohet Lalzi, zbardhet skema e grabitjes nga zyrtar të LSI-s.
Nga Spartak Njela keni mundësi të lexoni të korruptuarit, por përpiqen të destabilizojnë Shqipërinë, nisin arrestime të rëndësishme. Kot pret Moska dhe Beogradi që më të korruptuarit të mëdhenj të Shqipërisë ta kthej politikën pro-amerikanit të shqiptarëve drejt Beogradit dhe Moskës. Nëse do t'i qaj Putini këta të korruptuar, let filloj t'i qaj që tani. Nëse mallëngjet Beogradi ekstrem që ndronë Kosovën, let vjoj mallëngjimin. Kosova është e shqiptarve dhe ajo e ka, i vjo në faqen të ti plot komenti opinionin nga Spartak Njela. Alfred Peza shkruan mos bindje civile dhe djajt e debatit. Dhe sëmni nga Stephen Walt, si të fitoni një luft në 5 hapa të thjesht. Ishte gjithë shka dhe në faqen e partë gazetës tema për numërin e ditës së hënë të datës 9 prill. Nga tema ne zhvendosemi tek shekulli. Në dhemi dhe me gazetën shekulli, kemi zhvillimin më të rëndësishëm së pari në ekran. Zjarë klinikës pas vdekjes së motrës, vlorë hakmarje 35 vjeçarit ndaj biznesit privat të shefit të ginekologjisë. Arestohet Mustaq Kapaj që donte të dishte klinikën e mjekut Bejkush Shehu. Mjeku denoncoi edhe dy raste të tjera kërcënimi dhe jep shkakun e vdekjes së Argjiro Bashos në gusht të vitit 2017. Tarifat taksa e pronës bashkit nuk din si ta llogarisin. Portali për punësimin, provimi, u skualifikuan mësuesit e përgatitur, mësuesit denoncojnë sistemin digital të provimit mësues për Shqiprin, për gjigjet e sakta i nëzori të gabuara, reagimet e mësuesve gjeni në faqet 16 dhe 17 në brëndësit gazetës Shekulli. Koment nga Agron Alibali, dita erët e historisë. Shumë pjesën e poshtë me nga gazetën Shekulli në këto momente, më kërkuan 25.000 euro për pafajsin, prej afro 10 vitesh, Gentian Hoxha i vuan dënimin për një vepër penale që si pas ti nuk e ka kryer dëshmia për arestimin dhe dënimin. Dëshmia vrasja në Tropoj, autori parë gjykatës e vrava se më rahu dy herat ditë. Edhe një sy edhe pjesës sipërme në këto momente. Blokimi rrugve, procedim penal për 33 politikanë dhe 24 protestues. Elbenita Kajtazi isha fëmi dëshmitari luftës të çlirimin e gjetat e kënga. Sopranoja nga Kosova rëfen në sukseset në skenat operistike, vështirësit në fëmiri dhe synimit për shtëpit më të mëdha operistike të botës. Syria Nuqi duam statusin e minatorit dhe pensionit pak të 20.000 lek. Kryetari e sindikatës e minatorve për Korçën të regon vojtit e kësaj shtrese, pensioni qesherak që nuk del për asgjë dhe kërkesat për qeverin. Eugend Bushpepa në Eurosong du t'jap maksimumin tim. Përfunduam dhe me gazetën Shekulli. Do të zhvendosemi tek dita, si çdo ditë, pas gazetës Shekulli vjen dita. Do jemi këtu spari me zhvillim më të rëndësishëm, por do të shohim komplet faqin e parë. Kim në ekran kryer artikullin faksimilet e një skandali, komisioneri Besnik Dervishi i përfshirë në një aferë me 4700 metra katror tokë në bregdetin e plazhit Drimadhes në Dhërmi. Historia e shoqërisë Drimadhes Drim si u transformuan mira metra tokë në zemër të Dhërmiut me bashkëpunimin flagrant të bashkisë Himarës. Mësoni si mund të blesh për vetëm 28.000 euro një pronë që vlen miliona, detajet në faqet 2 dhe 3. Betemi tek dita në Brëndësi nga Nasho Jurgaqi, kene mund të lexoni pjesë e dytë diaspora, ku lindi kënga e sprasme e balës dhe Ilda Xhelili, kujdesi për organizmin gjatë fluturimit me avion. Shohim pjesën e sipërme në këto momente. Lista e plot, blokimi rrugve, policia pa ditë 34 deputet, çfarë do të bëj prokuroria? Pushtimi histori, çfarë ndodhi nga 25 marsi deri në 16 prill të vitit 1939 dhe roli i Shefqet Vërlasit. Pa qartësit, kush do të mbledh taksën e pronës, problemet e para të një ligji të ri. Përfunduam edhe me gazetën Dita në numërin e sotëm. Do të shohim të radhës është gazeta Telegraf. Kemi gazetën Telegraf në ekran.
mashtrimet me taksën e rrugës së kombit, bilanci i parave të mbledhura nga taksat dhe milionet që avullojnë në buxhetin e shtetit, mungesa e procedurave ligjore të qeverisë për ballë ofertës së biznesit, vetëm gjatë 2017-s janë konsumuar 670 milion litra karburante, barabart me 210 milion euro taksë qarkullimi, e mjaftueshme për larjen e borxheve dhe mirëmbajtjen e rrugëve. Uzbinja civile blokuan rrugët për procedim penal deputetëve të opozitës, PDLSI nuk në arrestojnë dot të gjithve. Skandali ju ankua kryeministrit, drejtori i Selsit shkarkohet nga kryetarët e bashkisë në TPLN me Maliaj. Arsim, diplomat dhe kualifikimet caktojnë standardet për nxënësit, kursantët dhe studentët ndryshimet e ligjit. Mungesa e katastrës fiskale pas protestës në Kukës ngec taksa e banesës, qeveria në dilemë për tarifën e rrugës, TVSH e biznesit dhe teatrin. Do të mbetemi me tjera zhvillime tek Telegraf, aktualitet, Ilirian Ballaj kur luftohej për Trojë dhe Çamrisë. Gzim Prengzi, nderim heroit popullit Bajram Curi, Edwards Joseph Kosova nuk do përkullet para presionit turk. Kur shqiptarët dënoheshin për zërin e Amerikës, theri vuajtjeve për ata që dëgjonin VOA-n, dënimi për agitacion e propagandë që nisi me gjyqin e Elbasanit në 1947, cilësimi si armiqi 15 intelektualve dhe pushkatimi 4 për tyre, Amerika e ëndrave, çështja Lalla, ambasadori Lu dhe historia Çame. Suplementi sportiv në Telegraf, Blendin Albani superiori është në fazën më delikate. Zemaria, Tirana meritoi fitoren, po mendojmë superioren. Xhevair Sukaj është një nga golat më të bukur të karrierës. Arben Fagu, Partizani pretendent për titull në basketbol. Mozaik dhe aktualitet, si çdo ditë, Enver Caka, spitalet dhe pacientët e Skraparit në mëshirë të fatit. Miltath Muçi, vendimet në bashkëqeverisje me qytetarët. Spathara, një komb me vetëm një shkrimtar është i vdekur. Alda Limoz Dizdari drithëron valet e detit në Ksamil. Mjekësi, jetë ushqimit që du të konsumoni 2 herë në javë për të parandaluar hemoragjinë cerebrale. Opinionet dhe komendet e ditës nga Agim Jazaj mund të lexoni fshati i qeverisë qytetin dhe nga Ylli Dylgjeri informacion sekret për strukturat e partisë. Përfunduam dhe Telegraf. Shojmi të tërtë përdiqme për sot, do ndalemi të Gazeta Integrimi, është botimi Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kemi në ekran kërë artikullin në shërbim të terrorit shtetror. Petrit Vasili, prokuroria kundër popullit, zyrë e narkoqeverisë. Kryetari i grupit parlamentar të LSI-s, kryeministri, do gjoja që të qeveriste me popullin, është fshehur vrimave. Policët rëmbejnë popullin e Kukësit në gjumë, kryeministri hesht dhe struket detajet në faqen 7. Mbi 50 të arrestuar pranga për popullin që proteston në aksion shteti policor dhe i terrorit. Koment nga Luan Rama, Ilirian Zhupa, ky Magellan i shpirtit njerëzor. Oligarkët të mirim të varfërve, raporti Bankës së Shqipërisë thellohet pa barazia në Shqipëri në rrezik paqja sociale. Raporti për vitin 2017, pastrimi parave në nivele shqetësuese nga privati deri tek institucionet shtetërore. Monika Kryemadhi, kjo ditë është simboli triumfit të së mirës mbi të keqen. Kryetare e LSI-s uron Pashkët besimtarve ortodoks. Edhe një zhvillim të fundit në pjesën e sipërme tek Gazeta Integrimi për të përfunduar me këtë të përditshme. Intervista flet deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kejdi Mehmetaj, qytetarët udhëhesit e revoltës deri në rrëzimin përfundimtar të Ramës. Përfunduam edhe me gazetën Integrimi, do të zhvendosemi tek Nacional. Në këto moment është një gazetë javore, letrare dhe kulturore. Do të jemi edhe me Nacional, siç bëjmë çdo të hënë. Frank Shkreli ju tregoi pengesat kryesore për ecjen e ngadalshme të Shqipërisë. Portret biografik ushtuar ish gazetarit të zërit Amerikës nga Thanas Gjika. Bashkia Pogradec dhe Nacional promovojnë romanin e Muharrem Kurtit. Shkrimtari nga Gjakova flet për librin e tij për UÇK-n.
Befasia mes legjendës dhe të vërtetës në një dashuri në borin e sultanit, novele re nga shkrimtarja Vilhelme Vranari e lexoni nga Armela Hysi. Vedemi tek nacional, editorial nga Gjovalin Shkurtaj, tipologjia e krimtarisë së një poetit konsoliduar. Figuracioni dhe kozmogonia në poezit lirike nga Muhammed Rogova. Kadrush Radogoshi, si e fitova grantin $20,000 në Kanada për romanin Laokooni. Filmi My Name is Somebody, regjizorit Orges Bakali, nominohet për 3 çmime. Promovohet krimtaria 15 vjeçare e shkrimtares dhe studiueses Majlinda Rama. Në brëndësi, keni mundësi lexoni nuanca kujtimesh nga Mustafa Spahiu, poezi nga poetesha amerikane dhe ka shqipruar nga originali Laureta Petoshati, mëzi vogël i Eseninit nga Vasil Premçi, fjalë pa z për qytetin Elbasanit, reportazh nga Aurela Xhika. Poezi nga Roland Gjoza, Emily Dickinson, Vladimir Muça, Xhahid Bushati, Fran Okcama, Flamur Shala dhe proz nga Brahim Avdyli, Orhan Sakishi, Zana Tako, Rëmzi Ezekoli, Bashkim Kadiu dhe Fran Gjoka. Kjo ishte edhe Gazeta Nacionale në numrin e kësaj jave. Të ke fundi zhvendosemi në këto moment dhe si çdo ditë do të gjejmë edhe zhvillimet sportive nëpërmjet Panorama Sport. Kemi gazetën Panorama Sport në ekran, Kuksi pa frena, Kamza na dënoi arbitri i shtëpisë. Kampionët në fuqi nuk bindin me loj, por fitojnë me një gol të brazilianit Kale. Presidenti Çari, gjyqtari Kamzali Xhaja na mohoi 3 penalti. Ky është artikulli numrin e ditës sotme, do të zhvendosemi edhe me tjera zhvillime. Partizani është shpërthen në Laç, Jasira Sani kishin frikë me Starovën. Demi nuk po mendoj për trenir të ri, kam gabuar me Sormanin. Tre gola për vendin e tretë të kusht shkëlqen dhe i kurbinazve Dalipi i bën presion Kuksit. Kryendeshja, flamurtarja sfidon Skënderbeun, Daja, rikthehemi te fitoria. Kategoria superiore, javën 28, janë luajtur Vllaznia Lushnje 4-0 dhe Luftari Teuta 0-0, Dije Laçi Partizani 0-3 dhe Kamza Kuksi 0-1. Sot flamurtari Skënderbeu në orën 19:00. Bardhe Blu, Tirana i ofron rinovimin anglezit Ngo. Kategoria 2 Elbasani ruan Kreun, Kotori bën sulmuesin. Vllaznia do gjyqtar të huaj ndaj Teutës. Finali e mbijetesës në Durrës reagon administratori Shkodran Vestit Gjyrezi. U 17 dhe 19 thyet Tirana, Ngjecë dhe Partizani. Edhe një sy edhe zhvillime nga sporti europian. Barazon me Sassuolon, Milani del Blof, Kalinic nuk mjafton. Seria, Indri mallkuar, ndalin shtyllat dhe ishi Ljajic. Spanjë, Ronaldo Griezmann, derbi i Madridit nuk ka fitues. Formula 1, Ferrari Super, Vettel, djegë sërish, Mercedesi në faqen 24. Kjo është e faqe pare gazetës Panorama Sport dhe gjithë pasyre shtypjet për ditën e sotme. Në këto mende jemi sërish së bashku, pasi kam njohur me ty resort gazetave, është kohë dhe momenti që të nisim komunikimin. Në fakt, gjatë ditës sotme do të flasim për turizmin. Deri diku jemi në prag të çeljes së sezonit turistik. Dita djeshme ka qenë një ditë shumë e mirë me diell dhe një pjesë e mirë atyre që mund të telefonojnë kanë qenë në plazh për të bërë një shëtitje, dikush mund të ketë marrë guximin edhe të jetë larë, dhe kam parë për infrastrukturën, pyetje drejt për drejt që ju drejtojmë ditën e sot me shkjo, a është gati Shqipëria për të pritur sezonin turistik? Në gjitha aspektet, në fakt, a ka pastërti, a ka kushte për të pritur sezonin turistik, ka edhe disa zhvillimet tjera po ashtu, është lecuar procedura për vizat për gjithë qytetarët apo shtetasit kinesë që mund vinë më kollaj në Shqipëri, edhe Kryeministri dje në mëngjes
lançoi apo botoi një reportazh të medias italiane që e cilëson dhe Shqipërinë si një destinacion turistik. Duhet teksuar në faktë nuk është vetëm turizmi detar, por turizmi kulturor, malor, etj, etj, me gjitha këto zhvillime që kanë ndodhur në qytete. Ky është pak a shumë një prezantim i vogël sa për të hyrën tem. Presim këto momente komunikimin e parë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, të dëgjoj shumë mirë. Nuk e di për temën e ditës nëse ke ndonjë mendim, a jemi gati për të pritur sezonin turistik? Gati, koha është e mirë, po si jemi gati nesër. Sa është turizmi, do të thonë se si infrastrukturë vazhdimshme turizmi. Po pse? Nuk e di, këto ditë fundit ku ke qenë, çfarë ke parë, çfarë nuk shkon sipas jush, që ke çmimet e infrastruktura, e pastërtia etj etj. Nga Velipo e deri në Vlorë kam shitit. Në vitet e fundit, jo vitet e fundit, mujt e fundit. Sepse punoj, kam punë aty. Asnjë, jo s'po them, po në që për turizm do ta krahasoj me vendet e vendit afër, sepse konkurenca ku to të punë. Vend kam shit që kemi në Itali, Kroaci, Malinezi, Greqin, nuk mund të flasim. Sepse në çdo rrugë shqiptare ka plumur, në çdo rrugë qyteteve që janë brejt vetë, është plumur, domthonë, është plot plazhe spaciale, plazhe në anë, ne kemi katru. Ujët e zërët janë ndet, shumicën e vendeve, ujë s'kemi, të ishim 24 orë. Do më në faktura, për mua është dështim turizm përgjithsi. Jo thoni që edhe këtë sezon nuk është se mund të jemi gati të ofrojmë gjitha dhe kushte që ofrojmë paktën vendet e Balkanit. Ja bajmë me sy, pra, ja bajmë me sy vetës dhe vlasë, sepse e vetë një risorë që kemi, një vëtsia dhe turizmi tjera, nuk i kemi risorës në. Nuk janë përmbi e te e skuptohet, jetonë, risorësat nuk tjera nuk kemi nëse, s'kemi industrinë, njështë në populli vogëlë, sa një shumë i Italisë ose Sakreta. E guptoj. Pra, ne e bëjmë me syvetës, fatkesisht ka vite që kemi probleme, nuk e në sotëshme, o është si sonë nuk e përkra, nuk e në qështje qeverie, qështje është qështje edukate ose jo edukate, ama qështje fundamentale, është qështje fundamentale nga themele, në turizmin e kemi ndëtum pa themele. Gjitha infrastrukturat për turizm e kemi pa, edhe s'kemi edhe eksperiencë, kuptohet, që nuk kemi eksperiencë. Kemi eksperiencë humanë njërzore si popullë, që jemi shumë të mirë, dhe më thënë njëmi këpërit sa jemi njërës të mirë këpë shpjetë tonë, po këtë se kemi transmitun në turizm, dhe më thënë nuk e kemi transmitun në ekonomi. Në ekonomi, e kuptoj. A gabim shumë i malë, sepse do të kishtë në pas shumë një dynje, sepse bota ka nevoj me njëfë Shqipnin, me njëfë turizmin tonë, normalisht, sepse uj ka dhejë të kemi gjithkonë në Europë. Në skytën nëse ja bëjmë, kemi vendin më të bugë, me më të bugë. Vendin të bugë ka gjithë e Europë të gjithë. Pra, e kam qenë në shumë keqë, sepse nuk e kemi shfizu. E shërë. Falenderoj për telefonatën, edhe këtë analizë që pëmë lidhe me temën e ditës sotme. Së bashkut presimi tjetër mendim, a është gati Shqipëria për të pritur sezonin turistik, fakt është nga sektorët strategjik edhe të zhvillimit ekonomik, por reklamohet shumë, edhe media tuaja flasin për Shqipërinë dhe sugjerojnë si destinacion, por ne a jemi gati. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Andi Fin. Përshëndetje, të dëgjoj shumë mirë, të uroj një mjaftë mbarë, cilë është opinioni juaj? Nuk do të thosha një opinion për atë, por do të thosha që kyzaj në televizionin tuaj vjen shumë i keqë. Nërej, do të ketë në një problem teknik, do të shojmë. Ka një si që fryrje valve që pas... Ku në qaj qytetin, qaj qytetin e banonja? Jo, në Tiranja, mund Tiranë. Në Tiranë. Oke, do të shojmë, do të shojmë. Për shfar do të flasësh, do të tuash diqka për temën? Ja, më nuk flasë për temën. U të gjojsh do ditë, ju falenderoj. Me guptoj, oke. E unë falenderoj. Të falenderoj që në ndjekë së pari edhe që në informon në jemi një problem teknik që ka, këshu që të përshëndes, të përresim tjetër mendim, mirëmëngjes. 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 Të dëgjojt cilë është opinioni për temën e ditës. Jemi gati për sezonin turistik, dhe më thëmë, përresim që nga turizmit kemi letemi një nga sektorët më strategjike dhe zhvillimit ekonomikë. Normal, për aksa ka mundësi Shqipëria, Qeveria, ne nuk mund të konkurojmë me shtetet që janë diçka më latë, por marësi do ketë. Unë do thoshja dy fjalë në lidhje me këta titular të opozitës dhe kryesisht me atë kryemadhin që s'ka kumbë shtetet edhe i vete nga mrapa Lulbashës. Ajo tani kanë gjenu si e i
ajo domatja kapet mbas kallamit. Me rast se nuk procedohen edhe nuk merret mas nga drejtësia për këta tipa që bëjnë blokime, paralizime, sabotime. Prokuroria si api dorekje me në krye Diramën. E bra, exakt, policia i ka proceduar, tashmë do të shojmë, do në prokuria do të njësë apo jo hetimin. Ngelëm lena e pkejdi me meti dela ty si kur ka njëtë tërë diplomaci. Partia lëse ishë partia familjare e Monikës, me gjitha ato qubuliqet e vogla që kërkojnë djabin dhe në studio. Mirë, të falenderoj për telefonatën, kemi temë gjithë interesante edhe sot, kështu që letejmë, është sugjerimin që të flasim për temën, por pa tjetër që mund të diskutojmë edhe çështjet tjera. Përshëndetje, a është gati, a jemi gati për pritur sezonin turistik, pra me gjitha këto zhvillime, dikush që dje ka qenë anës detit dhe ka parë çfarë ka ndodhur me çmime, me pastërtinë e tjerë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Opinioni im, unë kisha një problem krahas ti, nëse në emisionin tuaj, zoti gazetar. Urdhë? Kisha një problem tjetër personal dhe të përgjithshëm se... Okej, e dëgjoj, pa tjetër, që fësë zdojt i qka për temën e ditës e dëgjoj. Po, vjoni. Po, unë e kom pas nanën, vlanë, në internim të pelen, e babën, burg, politikë, dhe s'ka marë asë i qinarë 27 vjetë në demokraci. Edhe nga studia juaj, ka lanë emision dhe apin nesër për internimin e të pelenës, që zbonë fjallë, ashtë që 10 vjetë vendosë më pahua i internimit të pelenës dhe hisë me i hetë gjanë që e konë mërkambet më naziste në botë të turat e gjanët që kanë tenë një internimit të pelenës. Po pra, kjo është një debat që zhvilluar gjatë ditët fundit, fakt. Ju thoni që është një kampet më famkeqe. Po, dhe s'kam marë asë i qinark për dëmë shpërblim për njëzit që kam pasë e kanë vujt atje. Po pse, dhe më thëmë, pse nuk keni marë, qëfar ka ndohë? Nuk kanë fillu e thot ministrija atje, do fillojnë sot, do fillojnë nesë që i 10 vjetë me këta vazë kështu shkon. Përmajnë në mes e misionit tu e du të angrej këtë problem, që të angrejni dhe ato meren, apo të me thana konë, gjohë mire me majtë me shkua për sëri njëzit me internuën të pelenin të në kampe për sinërimi. Okej. Mire, të falenderoj për telefonatën, do të persim të tjera opinion në këto mendre. Mirë mëngjes. Për shëndetje të ludem, mundu lush pak zërin dhe levizorit edhe dëgjohë me më mirë, komunikohë me mirë. Okej, Ralinja, do të persim një tjetër telefonatë. Për shëndetje. Përshëndetje dhe mirë mëngjes, të gjoj sot flasim për turizmin, është gati Shqipëria për të pritur sezonin turistik pra? Shqipëria është gati për gjitha gjanët, unë i bëj një thirrje kryeprokurorit në gjanë. Po. I bëj një thirrje kryeprokurorit e Tirana, që të vendos në fuqi ligjin e agitacionit dhe të propagandës. Të arrestoj gjithë lider kundër shtarë që i dalin. Dhe të vendosë një censur të Tirana në Shqipëri. S'është krye prokuror, më është krye ministër? Jo, krye prokurori i Shqipërisë është Tirana. Pra ne, unë i bajthirë që të vendosë nenin 55 të agitacionit propagandës. Në ryshe, kjo popull nuk qetësohet. Ne kena buk, kena rrug, kena uj, kena det, kena makina, ja kena kalu edhe Amerikës. Pra nej, tive i më është që sa më parë dëllose në 95 të agitacionit dhe propagandës. Jo përshnes. Rjetë, falenderoj për telefonatën, do të shojmë dhe sa komendë në rrjetët sociale në lidhe me temën e ditës sotën, flasim për turizmin që dihë në i farë mënyre ka filluar plajë, por turizmin nuk është vetëm detë, ka shumë gjyra tjera, turizm kulturor, malor, duhet të theksuar, Albert Kita, shkruan Shqipëria ka shumë resurse, thot, që na fali zoti, por kemi drejtimin e gabuar se abuzohet me çmimet, sidomos me Kosovar dhe të huajt, nuk bëhet pasuri me 3 muaj abuzim. Mariglen Selmandari shkruan, mirëmëngjes Andi, thot, po, nuk jemi gati për të pritur turistët, se ka shumë probleme turizmi. Thuhet që është vjen bërë hapa para, prandaj po marë mendimin e qytetarëve, mbi gjithë ata që të paktën gjithë
kove të fundit, kanë qenë nanës dedet, shojnë çmimet pas tërtin, por edhe turizmi kulturor, turizmi malor dhe shumë zhvillimet tjera. Përshëndetje! Andi, përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, të gjoj shumë mirë, të uroj një të parë, cilë është opinioni juaj? Opinioni ime është do ketë turizm, andi, po janë disa gjera që pos pati stabilitet, nuk ka turizm, andi. Edhe, mirë, shiko, janë disa gjera që qovë se këtu, dhe më thëmë, qovë se dhe aty di për këto deputetet për ndjekje penale, po, po, këta të opozitës. Unë e ka mendimi këshu, andi. Po, si e mendimin? Një, i qytetarës tjesë e ka mendimi këshu. Që të procedohen më kërësorët. Jo ata, qa janë ata, kedi me meta, këto e jam, qa jam shtesat e... Të gjithë janë proceduar, më edhe ata kërësorët. Po, më kërësorët që të procedohen, Digi Monika, kërë e madhi e këta, Luzim Basha, e mirë nuk është, po, disi diska, ta e bëjnë gjithë të rëmuj që Shqipëria mos marri antarësimin për mbëje. Gjithë kjo rëmuj e që është. Këshu thonë jo? Bëjnë. Gjithë, po, gjithë duket haptasi, pare. Nuk dunë. Ta dunë, andi, ta dunë destabilitet. Se Rusi është hullë, ka me kryqë në Tiranë, Rusi. Nga e dini, nga e dini. Gjithë, andi, edhe i diçka ka muna. Po, e fundit, lukë. Gjithë në ente ka parlament. Të gjithë deputete opozitës të kalojnë skaner. Po, po i lutëm qeverisë e Tiranës, se kam informacionin që do bëjë rëmujnë parlament. Të gjithë deputet e opozitës të kalojnë skane. Po nga e diti, nga e diti e si. Po e di shumë mirë, andi, se unë leviz, andi. Leviz, po e di e kam shumë mirë që informacion të gjithë deputet e opozitës të kalojnë skane. Edhe i lutëm ministri Brançëm, i api shërbimi në gjithë deputetet. Që i parë nga pëshamur noka. Mirë. Monika Kuremadhi. Dakor. Oke, të falenderoj. Jo, Andi, mos e merë që shërake, Andi. E di shumë mirë unë, Andi. Po të gjoj, s'po marë zi që shërake. E di shumë mirë unë, Andi. Që ata do bëjë rëmujnë parlament. Do të shojme, do të presim edhe këtu jemi në të premten. Shërbimit si informativ, se i kaloj deputet e LSI-s kanër. Temra dhe mishkuj. Ok. Asë një cigarët jemë e na. Asë një magjit pare më sy. Dekor. Të falenderoj për telefonatën. Që respektojme ndimin tënë. Kjo është ajo që ju thoni. Si pas informacionet uaja, do të ketë bletim përgatitim për rëmujet. Shojmë që farë ndodhe. Këtu jemi të premten edhe mund të flasim sërish. Represim tira mendime dhe tira opinione, por vjone të shkruani edhe në Facebook, që farë ndodhë në një farë njëre me turizmi, pra jemi gati për të pritur sezonin turistik. Ka disa zhvillime, edhe i në djesh me koha mbajti e mirë, turizmi nuk është vetëm deti, apo breg deti është shumë në kompleks, në fakt Shqipëria i ka resurset, por a jemi gati me pjesën tjetër. Përshëndetje. Mirë mëngjes, mund të flisni, në cili është opinioni juaj? Në imë është, jam plus të dakord me të parafoltin, 100% jam, vetëm ajo duhet. Kanal mos bëhet vetingu edhe të sapen ato. Okej, nuk e di për temën e ditës, ke në një opinion se për këtë turizmit, mendoni se do të jemi gati për këtë sezon turistik? Më dëgjoni? Alo? Okej, kemi telefonat në radhës. Përshëndetje? Përshëndetje, Ani. Të gjërë shumë mirë, cili është të opinioni juaj, po për temën e ditës së pari, në më thënë, për sezonin turistik që mendonë, jemi gati, do të kemi një sezon të mirë, të knajshëm këtë vit? Po, Ani, dëgjo. Në dëgjon? Po, pa tjetër. Të uroj për emisionin, unë jam një imoshuar dhe kjo temë që ke vend tja ty, më është një intereson fare një. Po pse do të është ti? Pse, ha? Unë dua ty të dali në një që kur do ngrijen e të në qikë pensione që ne të shojë një ditë të bardhë. Mua mu mbarua një lache të ashi dhe dua edhe dhja të marë pensioni dhe këtu po e vrasin e një si do t'ja dej. Dhe në qënë njërë do t'e kaloj këte.
Pa ato lajen, apo s'lajen, janë më të mira, janë më të këqia, mua pak më intereson. Të falenderoj shumë që më dëgjove, të uroj i ditë mbarë. Okay, dhe unë të falenderoj për telefonatën edhe për mendimin që shprehet në studio për të rritur pensionet, pa tjetër që është një kërkesë shumë me drejta, për të gjithë kërkojnë që të rritën pagat e pensionet. Ndua Jaku në Facebook, në lidhje me temën e ditës sot me shkruan, pra, mirëmëngjes Andi, thotë, sot keni vënë një temë shumë interesante dhe sa i përket temës së ditës, Shqipëria nuk është gati kur, gati pse thua ti, të kam thënë edhe njëherë tjetër, çdo turist që vjen rreth parë nuk ka siguri. Ky është një koment nga ata që ndjekin edhe nga Italia. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po, jemi në transmetim drejt për drejt, cili është opinioni juaj? Jam dakord me ato paraforësit që folën për para. Po për çfarë? Ata që folën për temën e ditës apo për këtë? Për temën e ditës bëhet fjallë për shumë gjana që është një të esminit në ratë parë. Edhe si dhe që ohtaj rruga që i kanë dhenë atë taksin, edhe janë ndikon shumë. Po, në gjitha te, unë kam ca probleme familjare, apo mund si mund t'ja shqetujnë. Okej, okay, i të gjojmë. Tani unë jam një invalid, me ka aksidentu një komshi invalid, edhe prokuria e ka pro, mos nuk ka prova. Si ka mos i kjo prokurori e Vlorës që më thot mu ka koni lirë nuk ka prova, unë invalid kam dalë me zemë të hapur, kam dalë ke të top qenli që kam qeni aksidentu në spital. Okej, okay, Daniel, më mirë më thuaj problemin, Daniel, që lidhe ka, ku ke dalë, ku s'ke dalë, më thuaj problemin të gjëj. Problemin jam invalid. Po, dakor, të kuptoj, qëfar kërkohë në eksaktësisht? Ky zot mija, nga prokuroria e Vlorës, se si ka mundësi ka mbyllë dosjen, gjëja se ku nuk ka prova, si s'ka prova. Fraktur në kam, fraktur në krah që kam hekur, edhe prokuroria thot nuk ka prova, qëfar prova kërkon kjo prokurori tjetër? E u përve, ju thoni që prokuroria gabon. Shumë, edhe që ka të asarandës, edhe e përja Vlorës, ka shumë nuk merët, kjo zëtë mija prapë Vlevardis lartë të poshtë. Ju kërkoni, ju kërkoni që a i të dënohet, a ndojnë dëmë shpërblima, qëfar kërkoni? Tani të jo dhe dole para drejtësis, të kërkoj. Të dali para drejtësis, e kuptoj. Oj, të falenderoj. Të falenderoj, prokuroria është ajo që do të veproj. Prokuroria i gjenë provat, ajo bën akuzën, kështu që të gjohat kuptohet edhe situatën edhe problemin shumë drejt. Prokuroria është, nuk kemi që ati bëjmë prokurisë, jenë prokurorat edhe që ngrenë akuzat edhe në këtë rast. Si thoni që ka prove, shumë e drejt. Do të presim tjera mendimet dhe tjera telefonata, flasim që ditë sot në fakt për turizmin, një nga sektorët më strategjik, le themi dhe zhvillimit ekonomik. Jemi në prag të sezonit turistik, që dje në fakt mund të ketë filluar një atmosferë disi ndryshe të paktën me qytetarë që kanë shkuar në breg të detit, por turizmi nuk është vetëm breg deti. Ju si mendoni, jemi apo jo gati për pritur sezonin turistik? Ju përshëndes. Andi. Mirëmëngjes, të gjoj shumë mirë. Andi, mirëmëngjes, ku jemi simpatik. E për turizmin do flasim sot? Patjetër. A ta bëj një propozimun? Po. Për një turist. Po. Zdia du t'ishte i përsaqëm për këtu. Sa ku më falë, edhe i pytje. Sa ku ke që i vazhdojmë me këtë program, indi? Shumë muaj. Muaj? Po. Njërë. Një turist, a Adolf Hitleri, a du t'ishte i përsaqëm për këtu? Se po qesh? Kërkojmë turist të tjerë, dhe më thënë. Aja është i vetë një turist për këtë vend, të jë simpatik. Ciao. Oke, të përshëndes. Miru pashim, humor, e? Miru pashim. Ja, se kuptova, fare. E, të falenderoj për telefonatën. Përshëndetje. Mirë mëngjes. E, falenderoj për telefonatën. Të lutem ulje pak zërin e televizorit. Shëndetje të gazetarë. Po, përshëndetje nga ime, cili është opinioni juaj? Do të dalë pak me lejnë tonë, do të dalë pak nga tema ditës, të lutem. Okej, pa tjetër.
Sa shumë problematike kjo... Kjo që të thoni ju? Na e procedimit penalisht të këtyre rrugëzimeve, Andi. Në më rëndësishme është ajo se sa turizmi që mund të sillen para në Shqipëri, e? Okej, po, më rëndësishme sepse nuk na vinë ata... Po, po, okej, okej, dakor, ju dëgjoj. Më rëndësishme se nuk vinë turistët aty ku digjet Shqipëria, aty ku ka flak, ku ka tym. Nuk vinë ata, nuk janë përbëvej. Po. Pa ne duhet të thëmë a shumë e letë e zhjidhur këj muhabbet të procedojnë penalisht, jo të dëmtojnë fizikisht ose nga ana e politikës shumë nga postët që kanë, se nuk e meritojnë asë i qësh që banë me dele. Të mbajnë nga dy roga absolutisht të gjithë politikanëve duke përjashtu demonstruesit, të gjithë atyre politikanëve, deputeve, kokër në kokër, nga dy rroga të muajt edhe të vizdëmtojnë gjitha të dëtimi që e bërë të stadës. Pse të mbërë? Djegje, gomba, të budaliqet e kësaj parti shkrimit, të shri partive të krimit. Kjo është zhjidhja kryesore të dënohen penalisht me gjohë, jo matutje, mos të kryesh probleme se ata me zi presin, ta me presin integrimin e Shqipërisë, pa ne bërën rëmuja, edhe më shtesat parafolqin që tha nga të riku, të kontrollohet kriminelet e PD-s edhe PSI-s imtësis kur të futën parlament. Se do të krijojnë rrëmuja, të vritet njëri, të bëjnë tymuse e budalliqe që si ka zakon PD-ja dhe PSI-ja, dy partit e krimit, që me detë për poprin tonë që i kemi këto dy parti fashiste. Falemderit i ndërruar dhe zëtarë. Ojet, përshëndes edhe unë për telefonatën dhe mirakun që kishe për ato procedimet penale. Thamë, flasim pak për diçka tjetër, sepse gjithë javën e kaluar folëm për protestën, procedimet e tjera dhe vendos prokuroria. Të dëgjoj. Kështu që flasim pak për turizmin, për një temë tjetër. Të përshëndes. Mirëmëngjes, përshëndes, mendimi juaj. E përshëndetje e ditë të mbarë kjo javë të prestoj. Po. Pesti, onë zdojë për turizm. Turizm e ka shtetje, pas pesta kytë kështë për turizm, asë prasa. Unë kam përmuja që bëjnë për dreja edhe lësëria. Këta dojnë se si, me më fale, ta dojnë se si përbërë mujnë në hopa të dhëmën që kanë bëllë tësh 25 vjetë. Pa dhëzit populli shqiptoj që në dhe dyshin dhe sëtë. Pra nëjë ligjë zbatët në korësin më të madhë, më për që një dhe qëfë, më për që një dhe qëfë, ligjë të vejnë zbatit se mas kudrështofës e mas kodit penal. Të dhënën më ashpër. Pa mëshirë, që popullë jo nuk dorë muja. A popullë pa që dashtë, a popullë shumë i respektuar e në rrë me njëri tjetër. Përnaj, të zbatoj ligjit kokër në kokër për cili do shohë, për të fillu të majmari i basha e dhejtë, se basha i dhe që kokosh. Të basha atë më vare, bajan të këtë bëjtesin e qakos kukësit. Po të këkoj qakos kukësit lërgjën bashë, me më vanë 250 njërë eva që i ka vjerë dhe i ka funë në gjepre vetë të rrugën e komit. Edhe vrasën e zidenajit, edhe bëjma që kanë bëha, që ka bëha asë Gjermani në kohën e sirinit që ka bëha patjetë demokratike. Edhe dësia, beta, të shkotës pomit. Edhe më sirët bëha atë për tjetë, bëha me flagmonokën, e nërë doken, e qëra e ta, që të kokoshat në gëmën kërti, thara në ana popullore. Pa ne të mirën masa është për nga shteti edhe përjt edhe i denojnë i sekund për janë të kojtë ma të parafor që fori të përvejnë gojtë dhe rëvëplisht ditën e parlamentit që ata do të bëjnë mërkullin në atë në parlament. Me të mosë e me plakërës e me gjona. Shmëretet një rëpërës e me të mira. O jetë përshëndes edhe më për telefonatën edhe për mirakën që kënë lidi me dësë qëfar kanë dodu gjëtë javës fundit me procedimet penale deputetve e të tjerë. Presim tjera mendimet tjera telefonada, më mirë do të ishte që të flisnim për temën e ditës fak, për të lëmë pak më njanë, adhe se qëfar në do gjëtë e vësfundin, do shtë të i rikëthemi, nesër flasim për turizmin, e jemi gatër për të sezonin turistik. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe njëna ime, cilë është opinion juaj? Për që është temë e ditës? Flasim për popullin që s'ka buk, apo për turizmin? Flasim për turizmin, domethënë. Po çam duhet turizmi mua kur s'kam buk për me hangër? Se s'lisim, përës më jep një emision a burë, me thangë të i popullit, ore, a ke me hangra, skeja, me më qënimi, a më da, turizmi, ja do vinë të hujtë, do t'i marin lekët këta pasan e ikët, do të vjesin këtu atave, do ikin, kaqë. Okej, për thuaje, ke për në grënë, s'ke për në grënë, thuaje. Po,
Çarçarçar çarçar bani emision për popullin ora. A ka ky popull më hangër bukë burr? A më vesh? Ne jam vetë tretë shtëpi pa punë. Kam shku për asistencë, nuk e përfiton, nuk e ban, po çfarë është kjo punë burr? O s'ka nevojë hiç të shkoj unë atje. Dgjoj, o shito, se s'ke fati. Unë s'kam nevojë hiç të shkoj te pushtetar të kërkoj atë. Pushtetarët e kanë listën vet kush punon e kush punon, kush han, kush pin. Kush vjen, kush vret. Çfarë është kjo punë këtu burr? Okej. Okay. Mirë, të falenderoj për telefonatën, do të presim vetë opinion. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirë. Okej, do të presim pak çaste se të kemi telefonatën e radhës, do të shohim disa komente në rrjetet sociale. Përshëndetje. Të lutem, ule pak zërin e televizorit. Po, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë. Flasim për turizmin, në fakt do të ishte më mirë të jemi në mendim së pari për temën e ditës. Cili është opinioni juaj? Po. Dhe unë do të doja të dilja të tema e ditës. Fatkesisht, turizmi u intereson vetëm pjesës politike të qeverisë. Sepse shqiptarët, si që thojnë, disa për të pakt, vojnë për bukën e gojës. Dhe turizmi për popullin shqiptar është mos ekzistent. Vërtet një pjesë e vogël e njerëzve presin ata 2-3 muaj me fitu në i lek, se për gjanë tjetër turizm nuk i ka me t'iven. Dhe i bashkohëm shumë thirrjeve të disa qytetarëve. Vërtet rruga që ka marrë Shqipëria është si mos të ekzistojnë, dhe shumë e drejtë mos të ekzistojnë as popullin as opozita. Dhe me të drejtë ngrinë problemin, sepse një njëri si me 50 vjetë ka nej duke vra e premi i këtë popull dhe asë një nuk majnë përgjësi, se mos kthehemi prapë të ka jo politike para 90-s. Sa prekshme është për shqiptarët, kur njerëzit thojnë, ashtë mirë si u denuan atë ato pozitët në rruga, blokun rruga, disa këso. Dhe mu nuk me vret a i gjo, sepse denohen disa persona. Po mu më vret kjo tjetra se denohen 11 papira të kuftit. 11 njerëz si kërkojnë një drejt. Dhe ata mahen në burg. Dhe shohim shumë kriminela dhe shumë dhunuës ti veni dhe ti populli që rrinë jashtë dhe talën me ne çdo ditë. Në ditën e pardjeshme, në Shkodër erdhi ministri i Tiranës, i ministri jashtë, ma qashtë ty. Dhe në të tjera thotë të fillojmë fushatën. Po qëfarë zezë fushatën dhe me filluaj në Shkodër? Kure myti, kure shkatroj në Shkodërën, dhe asë njëherë nuk e ngriti problemin si që thanën kalim dhe të vlerësojmë damin e përmbytjeve. Por fatkesisht e dhunën dhe dëmëtën dhe mrapa thot dhe të vimë në marë votat dhe të pilloj fushatat. Sa të prekshme asë dhe potashitni o zoti gazetar, jo se i këni lanë pa i lanë me kërnikat e në Shkodrës, sa pasoj atë rana ka lanë përmbytja dhe fatkesisht. As kush nuk merret me vlerësimin e kësaj. Dhe doja me bërë një vetje publike pasha të gjithë Shkodër, a pjesë e Shqipërisë apo jo. Unë e di se as jugu s'ka marrë gjapët, pas kënë atje ka pashku qeveria me i vlerësua. Shkodër, as pjesë e Shqipërisë apo jo. Po pa tjetër. Dhe neve, atër me të drejt një rimzanin se nga 2010 me vlerësime që kemi pas, as një herë nuk i rana me në qeverisë, kthehet nga Shkodra. Po si me nën Shkodrën e që mund vinë me marrë botën pjesht pa krydëtyrët si ka që i këti populli. Unë e di se partia në fëci ka servila. Ka njërë si për lunojnë qdo ditë të popull dhe kërkojnë prap të lunojnë ma fort. Por asë njëherë në Shkodrë nuk ka me fitua e pa drejta. Nuk ka me fitu lunimi i shekujve që i ka bo këti popull dhe vëtën t'i bojnë prap. Shkodra gjithmona dhe fjedu. Dhe fatkesisht asiherë nuk ka pasi qeshtje kryesore. Nuk është Shkodra për të quajtë pjesë tjetër e Shqipërisë si që pjesun kjetë një veri, zoti gazetarë. Dhe kjo turizmi real ashtë ati pensionistit që tha që do bërjen pensionet. Aja turizmi jonë. Turizm kanë vetëm politikanet. Bashdo dhe jetë kronikat e lutëm të atërpoj kronikat në Shkodrës këtë ditë qëfar pasoja që i kalam dhe qëfar pasoja si ka lanë pushtet në Shkodrë. A ka nardu të bëne vërësim dëmësh, të një pushtet i vendurë? Pasha ja, zotat kur kushit të veris, një herë dhe vetëm i herë ka nardu të kukët,
dy ministrat e kanë ne atje një vend fat, atë kërkushit qeveris për ta parë në dyrë serioze, në në Shkodrën, dhe për të i ba një vlerësim, gjithdo dhe i vlerësimit kjofte dhe informal në base, fora ma, asë kusht nuk erdi në Shkodrën dhe asë kusht nuk a dukë në Shkodrën, në Shkodrën nuk jam veti për sadë. Në Shkodra një pjesë e madhe. Në rrimet këtë popullë se e qëfrëdzojnë në fukaralekun e ti dhe kërkojnë edhe ti marrin votën për 2019, në qyshtash. Sepse a jetën e sketën këtë popullë, nuk jetën për të mbujnë. Dekord. Unë që e në Rizani, zoti gazetarë, nuk kam me ndalëm në protesta dhe në gjithë dëgja. Jam Paulin Maçaj dhe kam si detyrë që këtë qeshtë t'i shkoj dhe fund sepse ashtë drejtë. E në Shkodrës. Jo, shumë mirë bëni. Të falenderoj, unë të falenderoj për telefonatën. Respekte, më falë për kontë. Ndajmë së bashku në studion, jemi në zonën në Shkodrës, kemi folur shumë edhe momentin që ishte në ujë gjithë zonën në Shkodrës, por tashmë janë edhe dëmet apo edhe pasojat që kalën pas për mbytja. Për asëm tjera telefonatë, tjera mendime, për turizmi flasën fakt, edhe pse kemi marë mendime dhe për qështjet tjera. Për shëndetje. Për shëndetje, Andi. Më më gjësë dhe njëna ime për temën e divës, nuk e dija ke në mendim për turizmin. Po, lidhë me turizmin, mendoj që vitet e... Mendoj që janë bërapa në gogja. Edhe vetë ministri e mjedisit ka filluar prekosh, do më thënë, problemin për të pastruar plajët, për mos lirë urat e zeza që të filtrojnë pra se të më dhënë janë një sërë masës. Nuk kam dhe akord fare që tonë që turizmi është i pushetarë. Që pushetarë të mire që nga Saranda e Dilderi në Shkodër, ne më shumë kemi turizm familjarë, sa kemi turizm gjitarë. Pa tjetër, edhe i familjë, të ardhën në sëpare, mund shkojnë. Kështu që e se jam dakor që të për impresionet të thonë të zishtë të smesh me bukën e popullë, për mërësh me turizmin. E që temë shumë e ke ka për të më mëkone e duhur, dhe se ishtë në prak të sezonit. Edhe ka për plash të kush, dhe më thënë. Pa të dali militant, kuptovi dhe shqe dhe shqe dhe këta unë bytën në 2011, në 2010, në 2017, në kërkojnë shpërblimin e atë e kërët saliut nuk ndiheshin nga. Mira, shiko, ata ka një problematikë dhe kota bëjmë politike që ndiheshin... Nuk diskutohet pra për... Ata kanë të drejtë më në të marit në shpërblim, kush do që ka në një situatë... Pse isha ruash kodra? Në fundë fundi që është bërë stadiumi më i madh që ka Shqipëria, kjo qeveria bëri në Shkodër. Mund ta bënte shumë mirë në Fier, mund ta bënte shumë mirë në Vlorë, vende që kishin bastionet e saj. Ka bërë investime shumë tepër sa ka për qeveria tjetër. Kështu që jo, dakord, po çfarë isha ruar Shkodrën? Nuk do të thotë që ata që janë përmbytur nga fatkeqësi natyrore apo nuk kanë drejtë, ndërsa po më kanë plotësisht drejt. Të mos kërkojnë ndonjë shpërblim se ato qeveria na duhet stadiumin. Në këtë aspekt që erdhi kjo qeveri nga ka harruar, se qeveria tjetër kishë bërë qudira për të përmërë. I kishë përmbitur nga tre në vit. U bë Shkodra si Venecia. Por le, sa që këto janë opinionet të militantëve. Lidhë me temën ishën ato mendime që kashëve. Të falenderoj, të falenderoj të roj një ditë dhe javë të mbarë, presim tjera telefonatë, tjera mendime, vjonit, telefononit, komentoni edhe në rrjetet sociale në Facebook në lidhje me temën e ditës sot, me në studio mundajmë përveç temës edhe diçka tjetër, me mendimin e çështje tjetër që ndoshta doni ta prekni. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Ju uroj për emisionin. Po të falenderoj, cili është mendimi për temën e ditës së parë, domethënë për sezonin turistik? Pari, për temën e ditës do thoja që në lidhje me turizmin është bërë shumë. Duke qenë se Shqipëria është një ndër derisë kryesore të ekonomisë ka dhe turizmin, malor ose detar, do thoja që ndërhyrja e ministrisë një ditë ka qenë në posë duhur, që se kam pak të ditë që ka bërë dhe një trez ministri Klosi bashkë me kryeministri për të sankcionuar ato biznese që nuk kanë marrë masat e duhura për të siguruar pushuesve kushtet e domosdoshme. Së dyti, do thoja që ishte fatkeqësi që katër vjeçari pari i qeverisë si ishte ministri letërisë, pasi ku kanë qenë letërisë kanë lënë tokë të djegur dhe të shkatruar, dhe i kanë favorizuar njerëzit e tyre me leje nga më ndryshme, duke parë fitimin momental dhe jo interesat apo gjërat e qytetarëve.
Në lidhje me ngjarjen e fundit, isha të ndalem nëse më lejon zoti gazetar. Po, patjetër. Pjesa tjetër domethënë lidhje me këto ngjarje të fundit në qarkun e Kukësit që ishte ajo djegje dhe ajo ajo ato veprimet barbare, vërtet ishin barbare, sepse unë jam qytetar i qarkut Kukësit dhe nuk jam që mos të protestohet për një drejtësi, nëse tash për të protestuar let protestoj dhe unë i mësesa ta zëtrin që kanë bërë protest pajësore, pra po? Kanë shprehur mos dakordsinë e tyre për atë shifër që ata për të vërtetë që është e gjatë. Por nëse kanë qenë në Europë më herë, ata thënë që në çdo autostradë të mëdha, ato mirëmbahen me letë atyre që konsumatorë ose atyre që i përdorin rrugën. Por ata që shkatruan, ajo është një pronë private, pra nuk ke të drejtë të tenosh pronën e tjetrit. Mund protestosh, mund ta shprehësh mendimin tënd formativ, por jo të shkatrosh, jo të protestosh në mënyrë të dhunshme. Dhe opozita e sotshme që gjojë mbështet ata zotrin që janë të ndaluar dhe vjen shumë keq që janë ndaluar për familjet e tyre, sepse ata janë viktima, pavarësisht se janë fajtor, janë viktima sepse u keq përdoret. Ata e patën leqe, kryetari opozitës abuzoi 230 milion euro u abuzuar rrugën e Kombit. Pra, duke qenë se nuk futen loja ato 230 milion euro, ajo rrugë ngeli sakat. Po? Ngeli e papërfunduar. Dhe e dyta, dhe më rënda, ata patën planifikuar, dhe jo me këtë shifër 5 euro për makinat e vogla, por patën planifikuar 9 deri 11 euro. Pra, është një hipokrizi e jashtëzakonshme e opozitës që asnjë shqiptar nuk duhet t'i besojë hipokrizisë. Asë leseisë që është bërë gangrenë si populli dhe asë PD që ishte ajo që e latë rrugë sakat dhe që krisi i Shqipërisë po mundot me gjitha format që ta rregulloj, jo vetëm rrugën e Kombit sepse ka drejtë sepse ata ne që e përdorim atë rrugë dinë se çfarë gjën është ajo rrugë. Por gjitha rrugët e Shqipërisë çfarë ka bërë në standarde. Ju përshëndes dhe ju uroj për emisionin sepse jeni vërtet zëri i qytetarëve. Okay, të falenderoj dhe unë për telefonatën, edhe me ndimin që në mësë bashku, për temin e ditër sapo dhe për zhvillimet e fundit, do të presim tjera opinioneve tjera mendime. Mirë mëngjes. Po, Andi, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, përshëndes shumë mirë të dëgjoj, cilë është mendimi juaj? Në fakt, besë kemi asë drita, po unë mora për një shqetësim tjetër, se këto shqetësime që ngrihen, do më thënë, këto sa për të marrë telefon janë, nuk vetë në vetë shurdur, po edhe kjo shqesimi që të ndrejë, unë prapë në vetë shurdove, se kryeministri ka kaluar vetë... Ta të gjojmë. Unë jam nga Fieri, por me po marim për rrugën nacionale Roskovec, Poshje, do më thënë në Roskovec Berat, ose Kjer Berat. Ka ngellur rruga Roskovec, Poshje e Beratit, ka ngellur në një gangren të pa imaginushme, do më thënë, një veturat nuk kalojnë dot, po kalojnë dot atë kamionën me atje. Dhe me e forta është që ka dhe posa bloke policie. Qa ku kona, ajo rruga është, nuk i thuat asë rrug, asë nuk e dhja burg. Në qëmë të kini në një gazetar të filmojt, për se ata e pa dhe vetë kërë ministre nuk e reagoj, po. E kemi ngritu shpesherë të problem. Shpar rrugët, shpar segmenti rrugor? Po është je Roskovec. Në rrugë nacionale, Berat Fier, po e kuptoj. Okej, mirë. Nga grenë e papar. Do të shohim, do shtë do të përcjellim me nëjë material, se në qëfar gjëndje. Do të goni në një gazetarë, bur, ta filmajt e të japin ati shullit gjatë ati. Okej, mirë të përshëndes. Ta i këtë përkëtos. Dekord, falenderoj për telefonatën, presim tjetër mendim, vjoni telefononi, bëni pjesë e emisionit, por edhe të komendoni të shkruani në rrjetet sociale. Përshëndetje, mirëmëngjes, cili është opinioni juaj për turizmin? Mirëmëngjes. Për turizmin do të parë një mendim, domethënë, si mendon, jemi apo jo gati? Është tamam fantastike për turizmin për Shqipëri, po. Ne jemi një vend aq i bukur për turistat sa unë i ndjek gjithmonë këto emisione ti shikoj dhe turistat fillojnë nga Dibra, nga Sefi, etj. Besoj se ata janë këtu në Dimit, janë këtu në Beharit, po. Por që atë turizme marrë dha për këta politikanë tanë, për këto opozitën tonë, më vjen aq keq që kemi një opozitë që vetëm të djegi dhe të përvëlloj dhe. Nuk digje, si ku nga qeveri nuk pas që a bërë një gjithë mirë gjatë këtyre 5 vjetëve, por aman, qarë janë këta opozitarë, more. A thua ti që u vjen keq për tërë për qytetarë të Kukësit, po jo, more, andi, ose nuk u vjen keq.
pa ta duan që të bëjnë rëmujt, të djegjin e përvëllojnë, e dhe që vend të shkojnë atje në zero, se kështu e duan ata, nuk duan gjë tjetër. Okay. Më vjen keq dhe pa të Shkodranin që foli. A e pa ta të mbledhje që u bënë në Shkodër, që ishte zënë këtu me ministrja. I takon dhe kryetarit bashkisë Shkodrës të fliste për drogën e për këta, po jo më e se nuk e meriton Shkodra ato. Shkodrant janë njerëz me kulturë, ka një kulturë të veçantë nga gjithë qytetet e Shqipërisë. Ata meritonin një krye llaçake më të mirë se Volzan Ademi. Okej, ata votuan, ata votuan. Ja ka kaluar 80% bashkisë Shkodrës. Dakor, dakor, ata votuan. Po. Unë pashë e ndoqja dhe atë mbrenë që u bën Shkodër dhe me rriturën që fliste për drogën. Ti duhet kryetarit bashkisë për drogën më vla. Se po tjetë për drogën flasim e që ke la saratje dhe në duka gjinë, që la, i ra dhe helikopteri para ti privatit. Ok. Se që një djeku këto gjera. Andi, unë duhet kërkoj që në një emision të shtunën, të kju ka qënë një shtuar një doktor. Dhe i deshëm numërin ati doktorit, po patët mundësi, mund të nëzini në ekran. Nduket është... E kam emrin ati doktorit, ka që mbat gazetarin që gatuar me zonjën Pesta. Okej, okay, e kuptoj. Mirë. Po patët mundësi në e gjoni dhe në e nëzini në ekran. Dakord, dakord, pa tjetër. Unë ju përshëndes, jini një televizion që në kolegë, të gjitha këto, të opozitës në gjeni me nëzirë me zë dhe me figurë. Mirë, mirë, të përshëndes. Jo, mundon që të pasqyroj me zë dhe me figurë që do gjënë ndovë, do më thënë në këtë vend. Këshu që t'jeni të bindur për këtë, do nëzirë me zë dhe me figurë që do gjëshë ndovë. Përsim tjetër mendim, tjetër opinion në këto momente, për turizmin flasim, dua më shumë ndime edhe për temën e ditës, pra çfarë po ndodh me turizmin, jemi apo jo gati, sepse është një nga shtyllat e zhvillimit të ekonomisë, domethënë vërtet është 2 apo 3 muaj, por mundohemi që ta bëjmë jo vetëm turizmin në breg të detit, por edhe në turizmin malor, kulturor e të tjerë. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, më dëgjoni? Përshëndetje. Okej, do të presim telefonatën e radhës. Urdhëroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Do të presim pak çastet, kemi edhe komunikimin e radhës, por vjoni edhe të shkruani dhe të komentoni në rrjetet sociale, në Facebook, lidhje me temën e ditës së sotme, pra a është gati Shqipëria për të pritur sezonin turistik. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Oke, do të presim pak çaste, do të shohim disa komente në rrjetet sociale. Kastro dhe dini shkruan, jo, pasi nuk ka shkuar pronat e Kizotit, thot, por kemi vetëm investimet grupeve kriminale që janë sekuestruar dhe do të vazhdojnë në ditët në vazhdim. Genci Avgjiu shkruan, kjo Shkodër është dhe në kohën e Hoxhës, pse nuk përmbytej dhe ky person që flet i mori votat. Mario Brego shkruan, jo, thot, populli s'ka buk të haj, por politikanët janë hajdutur. Pashuk Mal që shkruan, asë një gjë nuk është gati në Shqipëri, sa tjetë kjo politikë s'këterë. Nëntore Kijara Bledi shkruan, jo, Bobi Hysa shkruan, po, në lidhje me temën e ditës, pra që a është gati Shqipëria për pritur sezonin turistik. Përshëndetje, mirëmëngjes. Okej, do të presim pak çaste, kemi një problem, presim pak çaste, derisa të kemi edhe komunikimin e radhës, do të shohim disa komente në rrjetet sociale në Facebook, edhe është një mënyrë komunikimi, kështu që unë ju bëj thirrje që të shkruani edhe në komentet në rrjetet sociale, në momentin që keni në mendim për temën e ditës apo dhe diçka tjetër, sepse unë një pjesë mirë për tyre i lexoj dhe në këtë mënyrë bësh pjesë e emisionit. Do të shohim të tjera komente në lidhje me temën e ditës së sotme. Çfarë thonë qytetarët? Arjan Halimi thot, po gati është Shqipëria, vetëm PD-lës i dalin edhe të blokojnë rrugët, komenton pra në lidhje me ato se çfarë ka ndodhur gjatë ditëve të fundit. Eltin Dobi shkruan, mirëmëngjes Sandi, thot, ky popull është naiv, terrorizmi, nuk bëjnë terrorizm, se kanë provuar se rrugët nuk i kanë blokuar, vetëm ky popull ka sy në ballë kur Greku i blokoi rrugët me traktor dhe blokuan doganën si skan turp,
Ky është një tjetër koment, nuk po e kuptoj shumë qartë në fakt. Këto janë disa nga komentet që kemi deri në këto momente në rrjetet sociale. Do të presim që të kemi telefonata në studio. Përshëndetje. Okej, kemi një problem, do të shohim, kemi një numër tjetër në ekran, në mënyrë që të marrim sa më shumë opinione dhe telefonata. Do të kemi një numër tjetër në ekran, sepse ka një problem teknik me numërin që ishte deri në këto moment edhe që telefonojmë zakonisht, kështu që mos u largoni, me njerë shumë shpejt do të rikthehet kontakti së bashku nëpërmjet një numri telefonit që shumë shpejt do të jetë i afishuar në ekran. Flasim për gjeditës sot me për turizmin, edhe pse mendimi i marrë jo vetëm për turizmin, por edhe për aktualitetin edhe zhvillimet politike me këtë aksion të opozitës, por shumë interesante edhe mendimet që kemi marrë, apo do të marrim në vim për turizmin, duhet theksuar se ka lësi për turizmin. Turizmi është një nga sektorët strategjik të zhvillimit ekonomik. Shqipëria ka resurset, ashtu si që kanë thënë edhe që kanë telefonuar dhe kanë komentuar në rrjetet sociale, ndoshta nuk bëhet fjalë vetëm për turizmin detar, për turizmin në bregdet dhe atë pushimet tradicionale, por dhe për turizmin malor edhe turizmin kulturor. Përshëndetje, kam të me një telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të përshëndes dhe të gjoj shumë mirë, cilë është opinioni juaj? Edhe unë të përshëndes. Do doja të nërja pjesë, do më thonë nga tjo është i ju të gjoj qdo ditë, jam një gjoj si regull të juve. Të falenderoj. Dhe përsa përket, do më thonë teves për turizmin, Shqipëria ka qenë gjithmonë, do më thonë, nga mendimi im, ka qenë gjithmonë, e gashme për turizm, për të gjitha, po me këto taksa, me këto gjona, dhe me thonë që bo qeveria, s'ka vërë pas, më dhe lajim, nuk ka vërë pas turizm, asë gjona në Shqipëri. Përse, sigur po punohet që edhe taksat të letësojmë për ata që bëjnë turizm, për ato hotelet, apo? Po bëhet, më rëzë të tribohet, për nuk është asë gjona, dhe me thonë, mendimi im është ty, dhe me thonë që nuk është asë gjona për popullin, po është gjithë gjona, dhe me thonë, e atyre, dhe me thonë, jo me, nuk po flasë politikisht, nuk kam atë lojnë një me politike, për të gjithë, dhe me thonë, gjithë politika është e përfshirë, dhe me thonë, pjesët më të mira, zonët më të mira turistike, për shumë vëndën politikani kanë, nga mendimi im. Jo, okej, shiko, politikat i bën qeveria, i bën shteti, po le temi privatët e zhvillojnë, sëpse ata dërtojnë hotelet, plajët e tira, tira, po shtypen, po shtypen, kur shtypen biznesi i vogël me taksa dhe më thonë maramesi, më të e po kërështë të tjetë. Kështu që prapë dhe prapë biznesi i vogël. Po? Okej, me gjoni? Dakord, rrali një do të presim tjetër telefonatë, mirë më gjësë. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë më gjësë. Përshëndetje, mirë më gjësë. Nëje, do të presim pak qaste, numri është e afishuar në ekran, po kemi një problem. Do të presim edhe pak qaste për të marrë telefonatat dhe opinionit e radhës. Mirë më gjësë, ju përshëndes. Do të presim pak qaste, shojmë edhe disa komente në rjetet sociale në lidhje me temën e ditës e sot, me përflasim për turizmin, a është gati Shqipëria për të pritur sezonin turistik. Urdhëroni? Jo, ende nuk e kemi një. Përshëndetje. Përshëndetje, më nxej. Përshëndetje, jemi këto mende në komunikim. Cili është mendimi juaj? Unë jam nga Korça dhe për këto turizmet nuk kemi, nuk u i dimë këto se me e një lakë. Shiko, turizm nuk ka vetëm Vlora, Sarandë e tjere tjere. Korça mund të ketë gjithë gjithë vitit dhe aty ka shumë turizmë, më thënë. Qytetarë gjinë që nga Tirana, qytetet e tjera, edha jo është ekonominë, voskopojë, ndardhë. Kështu që kjo është një turizm gjatë gjithë vidit. E di, unë po pati qëtësi, ki jetë në gjendje të mamë, vinë të kalonë. Po me këtë rëmuj që po bëjnë këta të opozitës,
Pashu nuk jam as për atë, as për atë. Unë duhem për popullin. Populli ka mundësi të prej pismë të vejë për shumë. Unë të vete nga Korça, të vete për shumë. Unë dhe zvete do të pogradec. Që kam punuar 23 vit në njëtë. Mm-hmm. Edhe marë 150.000 lek pension. Mm-hmm. Unë do të të tem ty, me apëshim përgjigje, se s'kam qenë këtu. Për minë asohet, kam folur që e këta që vejtër? Po? Kemi do një përgjigje një vetë për minatorët? Për statusin? Po, për statusin. Mm-hmm. Se 150.000 lek marë pension, 23 vjetë në tokë, borje dhe rënova. Mm-hmm. Këte, pasaj për këto turizmet, neve edhe në Pogradec kur vejmë, po? Të vejmë të bëjmë një ditë, marim me vete buk, djaz, domate, këte ne nuk e dim se qështë lokalit vete ta o një drekati në bas 2-3 orve plash, e të marë familjen të vete ta dhe një drekati, sa për një drek për shumë, ja bërë 20.000, ja 30.000, neve s'kemi 5.000 leka të vejmë, e jo të prishin 30.000, turistët vinë e shikojnë gjenjen që së shmir, ikin, a ju që ka paranë, vete edhe në fili fistun, kurse ne të shketët që atë bëjmë, një rekanë. Shiko, që çdo person në ka dëshirin që t'arin drek e restorant pa tjeder, po dhe t'marrë shbuk me vete nuk është turp. Ja, nuk është turp. Nuk është turp, unë... s'ka. Ti bën një pages për diçka tjeder dhe ushqimin e ke me vete. E ke mirë që nga shpia shumë mirë. Shumë mirë, pa ushqimi si dhe bëhet pëse 3-4 orë po t'a marru në çantë. A e ta ushqimi pëse hajtë që t'a marru? Një hajtë, ka termose, gjërat tjera, kështu që nuk mbahet më me gazetë ushqimi dhe një, nuk mblidhet më me gazetë. E, pa pranda e dhe temi që neve. Pasaj për turizmin, në që se këta bëjë rëmullë, kjo opozita, nuk e ka idejnë a ju lurëzim bashkë që arë bërë me Monikën. Se unë nuk do asë për ramës jam asë për gjë. Unë jam me buxhetin tim, me familjen tim, edhe për popullin që e shikoj që nuk u kanë të vend të pinë një kafe edhe ikin në fshetë ka së ndrojnë rrugës që kur i thot një shok, hajtë, filani, hajtë të pinë një kafe, jo se kam punë, gjoja. Jo, mirë, edhe vështirësi që ka pa tjetër nuk diskutohet, po edhe kafe net mbushen, nuk po them plot, po mbushen. Po mbushen, ja ti ndaj mbushen, 100% përshem, 30% mbushen nga vend, 70% e popullit është... E, kuptoj. Ok, mirë, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën nga Korça, do të presim tjera mendime dhe tjera telefonata. Në fakt, edhe korçarët intereson turizmi, biles gjithë vitës me Voskopor, me Darën, me Korçën, që po ashtu të imesh bërë bukur dhe ka, jo vetëm tuaj, por edhe nga brenda Shqipërisë, si vem për të kaluar një fund javë, kështë kështë turizmi sjell zhvillim dhe rritje ekonomike. Pra ne kemi vendosur të flasim edhe gjithë vitës sot me. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, si je? Mirëmëngjes, mirë, të dëgjoj dhe unë shumë mirë, cili është opinioni juaj? Mirëmëngjes, si je. Opinioni im, unë nuk kam lidhje në lidhje me turizmin, sepse nuk ekziston për në një mendim. Ka një fukara dhe t'i përshëm. Por kisha lidhje me këto telefonuqe që t'aftin të simbol vërëm për opozitën. Mendimi im është, për shfarë që e t'aftin për opozitën, për t'aftin ujku, e të kallit të bananin. Në gjoha një për... Po? Okej, ralinjen në këto momente, kështu që do të shkëputëm një hapësirë publicitare, mos e largoni me njëri, këthejmë pas pak për të vjuar komunikimin së bashku, në lidhje me temën e ditës, apo në opinione dhe mendime për çështje të tjera. Rikthehemi njëri pas pak pas hapësirës publicitare. Vjojmë në këto momente sërish të jemi së bashku në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Në orën 8 do të shohim shkurtimisht në një zhvillim dhe më pas me njëri jemi në komunikimin së bashku. Flasim gjatë ditës sot me në fakt që keni mësuar për turizmin, a është gati Shqipëria për pritur sezonin turistik, i marrë mendime edhe për temën e ditës, por edhe për çështje tjera të aktualitetit. Presim këto momente një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Shqipëria është gati për turizmin. Aha. Po. Po a di pse? Po. Se populli që s'ka bukë me hangër, ku të bëjë turizmin, më zëtëmim, vikis. Po? Ja. Këta pushtetarë tonë, këta zëtëri të famshëm,
në vitin, para se sa vdiste Stalini, baba Stalin, ha. I tha shokut Enver, a i paguin taksat populli, ta i paguin shokut Stalin, ta i paguin, ta i këtar. Në qëfë se nuk arrin popullit më spaguje taksat, ti s'ma pushtetin. Mm-hmm. Ashtu. Higuaj, në vitin 1924, me 4 shkurt 24, 84 martir u vranë me 4 shkurt 24. Po? Nga ish qiptari, se sjeptu zonë emën. Ashtu. 50 vjetë në emën poblit, me disë nësë, je i arrestu në poblit, në i të zhumë, arrestëshin poblit. Të shti. Natën e 1 prillit, 2018, arrestohen, populli i Kukësit, thakët, nëmën poblit, gjithmonë pojlet, arrestohen, se i pa liqëm, një... Eve... Okej. Mirë, të falem në rojë. Për turizmin e patalafi. Po, po e pra për turizmin, ha. Që më donë kërë është për turizmin? Turizmin janë të e bo... Këta maskaret tonë që i kemi zgjerë të gjitha krave, që këta bëjnë luft ekonomike njëni me tjetin aspishen për poplin ishë, poplin mi s'ka buk me hongër, e këta maskaret... Flasën me më poplin gjithmonë. Dakord, mirë, të falenderoj, shiko. Jeni të nderuar, ju të gazet. Dakord, nderuar, jemi nderuar. Të falenderoj për telefonatën. Shiko, turizmi, do më thënë, ndoshta mund të marrë shumë kritika me këtë gjithë thëmë, nuk është se, okej, ka një loj kategorie turizmi që e bëjnë vetëm të pasurit, por turizmi nuk është vetëm të shkosh në bregdetit. Edhe në bregdetit mund të shkosh, ndoshta me pak shpenzime, apo me diçka tjetër. Mund të shkosh në destinacionet periferike të Tiranës, mund të shkosh me më pak shpenzime, se nuk flasim për turizmin bregdetar. Mund të shkosh një pik tjetër turistike, kulturore, ndoshta nuk mund të duhet që të preznosh aj shumë. Kam përshtymin që edhe plash 2-3 ditë të gjithë i bëjmë, kështu që prandaj kemi vendosur të flasim edhe për këtë temë. Unë e kuptoj që ka shumë njerëz vështirësi ekonomike, por le të themi marrën e përgjithësisë, sepse turizmi është ai që i sjell ekonomisë shumë të ardhurë nga turistët tuaj, por edhe vendas. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju shumë mirë, cili është opinioni juaj? Vetëm komunistët po marrin në vizion. Jo, nuk e di, në njëri nuk e ka të shkruar në ballë, edhe pse si shoh dot që çfarë janë me kë parti apo të gjitha. Por mua janë qytetarë që flasin e shprehin mendimin e tyre. Ju çfarë jeni? Ju jeni demokrati, thekur, çfarë jeni ju? Okej, era linja, do të presim telefonat tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të dy shumë mirë, cili është opinioni juaj? Opinioni im është jashtë teme, duhet të dalë jashtë teme. Okej, ju dëgjojmë. Në lidhje me demonstratat, po? Jemi për revolt, jo për demonstrat. Se populli është pa bukë. Populli jenë një taksat. Republika të drejtër, po ku jam sindikatat? Dhe kërkesa parë, që mund të ke, është të shkarkohet kryetari sindikatëve. Sepse, ai nuk shkifet para, është shqitër. Po? Dekur. Edhe, të kërkojnë të drejtat tona, të ngejnë me sindikatat, jo me partit, me ngjyre partijake. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën, të shojmë një koment në rrjetet sociale që ka të bëjmë e temë një ditë sot, me meditare shkruan
Nuk besoj thot se jemi gati për përpritur sezonin turistik. Mirëse kam parë dhe gjuar dhe në konkluzionin se nuk jemi gati. Vetëm në zonën time të ndodhen dy katastrofa mjedisore, në zonën e Beratit e pare kanë ngryer malin me pishe dhe kanë hapur gurore dhe duket nga rruga nacionale sikur është bombarduar nga një pushtuese, dyta thot na hedhin plerat luminosum diku në zonën e fermës në Berat dhe kjo është e katastrofë mjedisore. Ja, tamam një analizë në vim të një dësot. Me mesa kam gjuar thot, disa agjensi shqiptare kanë lidhur kontrata me agjensi nordike dhe kushtin kryesor i kanë kërkuar infrastrukturën. Edhe për këtë flasim, për ne pyesim që a jemi gati. Në rast se këto kushte nuk janë, ata do vinë dhe do kenë aeroplanin gati, po pëlqejnë infrastruktura dhe shërbimet do rinë, dhe po nuk pëlqejnë, thotë, do largohen me njëherë. Kjo është një koment në lidhje me temën e ditës sotme, pra që është Shqipëria gati për pritur sezonin turistik. Ka shumë agjensi tuaj, media tuaj që promovojnë turizmin në Shqipëri, në fakt, po ne vërtet me këtë infrastrukturën, me gjitha këto problemet që kemi, jemi apo jo gati. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes tani. Po. Cili është mendimi juaj? Jo flas nga një zonë, njësi administrative bushat zonë, ish zonë e përmytur. Dhe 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 të protestat. Po? Ata protestat e Kukësit ata kohen plëtsisht drejt. Por nuk përfasojnë Kukësin ata. Arsia. Flamonoka është deputet ish kryetari komisionit ligjeve dhe ka policin për fytit. Dhe gojitë kuna ka shku halin e. A i policia shumë i erunë se kishe ka në vendidja, kishe put pistolet në lullet balit. Kun kryetari komisionit ligjeve ka policin për fytit. Tjetra, vjen Monika Krymalli dhe sët për përmetje, plëtsisht dhe kod ka drejt, na kërkojnë damës problem, zëtëni. Si nuk foli Monika Krymalli në 2010, kur ishte veti liri ministri dhe gjithikës. A kuptën në që kuash loja, janë duba fushat elektorale me fatkesit të i popullu. Edhe s'ka alë njëri me patë, paktin, damet që janë shkaptu këti i popullu. Po? Në gujtë. Në adë mërë të di me patë, shfar damet janë shbaku që ka fajnë. Edhe në zëkon, edhe në të nuj, edhe në zëtë takë stokit, takë zbaneset, takë spastimit. Takë zhjelbrimit, nuk merët vështë që të bëhet të. Po? Ne kene dragë jashtë të dojimit komplet. Po? Kur dhe t'i marrin? Kur dhe dhe më shvlejnë pokën dhe e shkodin së morë zëtëni? Kur? Po? Okej. Kur që ata kukësion dhe t'je? Ha? Nuk e përfasojnë kukësin e ta. Unë e njef kukësin shumë mirë. Nga marina, në arë në deri në qafëprush. Ata janë dhe militanta mund vjen kështë për ta. Kjo bje pak në kontradikme, okej, mund t'jen ato teoritë që thonë ju, nuk e vëfarat në diskutim dhe nuk po i fudën, po kukësian nuk përfajsojnë kukësin e tjere tjere tani. Shqiptarë që nuk përfajsojnë Shqiprinë. Po tani, kukësianë dhe shqiptarët, ose shqiptarët, kë përfajsojnë? Italinë, jo Shqiprinë. Kukësianë dhe përfajsojnë Shqiprinë, jo kukësin. Shqiprinë dhe kohën plëtë dhejt. Mund të këtë element që ju thoni janë të futur që shë tekst. Ate janë vijon nga lëndin basa, 380 milion euro dhe rrunga nuk është telefonu. E qartë, e qartë. Okej, mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Rikthehemi me tjera mendime dhe tjera opinione në studio dhe në rrjetet sociale. Flasim për turizmin, pra një sektor strategjik në zhvillimin e ekonomisë. Jemi apo jo gati për pritur sezonin turistik me infrastrukturë, me çdo gjë tjetër, pra. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, dëgjoj. Të lutem, ulë pak zërin e televizorit. Unë për qeshtë e turizmi veli në kena po s'këra njësë. Ata që vinë janë të mije, po na këtu mërë në përmërë është kërë vizdo. Për dhe të nërësyë se tjë dhe cili dhe me bo në kokë vetë, me bo dhe mështratat, me bo shkatrinë, me bo digë, një kokë kur presit, me bo në gucjatat për bashkimin e Europian. Si ka mundësi të ashti, qëhet në kolë të aman për ju, në këtë për ju, që presim edhe java, kuptën, u qua dërzim basha, qa është taj majtë, nuk ka prind viti më rë dërzim basha. Si ka mundësime, si lejohet atina mu qua me armatos poplin, sada, mu qua luft të rrërë tënë, po si kur, a i nuk mund dalin mi tanë poplin shqiptar që janë
një milion që i ka marrë votat aj Edi Rama e mu qua Lëzim Basha me hirë poshtë me 2-3 veta, me 2-3 vetë, pa i kohë qënë popull tjetër. Po sikur qënë popull tjetër, të ku nërdehet të tynë, atër me pras luftat civilis në 97-ën, që është kjo punë më? Si lejohet kjo punë ati më? Edhe pa pikë të ubit dhe le thotë, dhe mos krata me djejë, me bomë, me kryë, mos me... Ku ka mos me pagu të tafësa, ku ka këtë gjanë më? A i temin, i temin edhe turistat më, po që fa turizmit të më? A i Lëzim Basha duket këtë se do me danë, këtë kuna qeverisë, kuna popullës, kuna tonë me darë husë, ashtë aj, kush e dhe se qa. Oke, të përshëndes, mirë, kundra qeverisë do jetë, ajse është lideri i opozitës, në më thëmë, po kundra popullit të mos jetë. Kundra qeverisë do jetë, do e kundështoj, do t'i bëjë opozitë. Mirë, të falenderoj për telefonatën, përshëndetje. Mirë mëngjesi, unë flas nga Durrësi. Po, kënaqësi, të lutem, domethënë, nuk e di, keni bërë plazh, dia, keni dalë anësa, është Durrësi gati për turizmin, ç'më thoni? Tani, me thënë të drejtën, me këto problemet e kanalizimeve, që nuk është se janë problemet vogla, më duket se po punohet, sepse nga që bëjmë shëtitja, ne shikojmë gjithmonë punë. Po? Por, ajo që unë dua t'i mëshoj, është ajo që vetëm kontrolet e këtyre që ku shkojmë ne, unë për shumë nuk dushe zlonë, që është kjo punë kështë të një? Po, ju do një plash publik, që të kjeda apsirë plash publik. Bravo, bravo, tamam. Po si unë jemi pjesa më e madhe, edhe shpesh herë shikoj që vejnë tabela ose të shtunave, djelave, dyfishojnë, shmimet e kude unë. Me gjithate, unë nuk marrë zlonë asë 1.000 lek, asë 2.000 lek vjetra, gjenëm për atë punë. Se bëjë si në ato ko, ishim më mira shu. Edhe, kjo është problemi, sepse abuzohet shumë fare. Ndërsa për këto pasaj, që të thash kanalizimet, apo ujtin, apo këto, më duket se janë, me gjithë se unë kam shumë vërejtje për bashkinë e Durrësit, por në këto drejtim, më duket se ka punë. Është punu, jo se nuk është ashu. Kështu që më shumë është kontroli i çmimeve, sepse gjithë ato ngrihen edhe stëlejnë atje të qëndrosh, të e zinë gjithë me shezlone, kja është. E qërë. Mirë të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, shpresojmë që edhe Durrësit këtë një sezon turistik të mbarë, së si gjithë Shqipërisë, pëse ajo është zhvillim ekonomik. Përshëndetje. Të lutem, ule pak zërin dhe televizorit edhe ju dëgjoj shumë mirë. Po, një minutë, alo, më falë. Po, ule pak zërin dhe televizorit. U kam një vrejtje për këtë klanin, nuk u takon juve gjithë të femë. Për kë? Neve tani te klani, te Ardi Gjevreja. Oke, zonjë, këtu jemi report televizion, pra, jemi report televizion. Po, mirë. Unë zi nga përgjigje përëndaje, neve të pagujmë lek atë edhe asë një, kam 20 vjetë që jepë. Jemi report televizion, zonjë, qofë se kene... Ta ngrini dhe ju këtë zëmë, gjuna dhe për popin. Këzë? A i merë 5-6 shumbeta dhe të rake e mbyllë dhe i kam bledhur ato nga Brazili, nga që të kemi gotat e tona, neve atë e mërti të bukë. Mirë, falenderoj, halë i madhë pas ka zënë, halë i madhë fare, pëse kanë marë ati e braziliane, ku di gjonë që farë, halë i madhë fare. Përshëndetje, mirë mëgjes. Përshëndetje, vës. Po, mirë mëgjes, të gjoj shumë mirë, mendim juaj. Une kam një dy probleme. Po, të gjoj. Përsej për këtë turizmit, të Qirak, Beglirë të Agallarë të Ramizali, se kanë regullu turizmin, e kanë regullu pagat e tëna, ata nuk e kanë problem, mëse bafshin Shqipni e bojnë një shtetit. Përna i pyytja mami e dhe të ishte mërën këtë 850 vjetur, 550 vjetur në Skanderbegut, a do të këtë rritje e pension në shmërë. A do të hiqen me këtë takë, sa të e bisnesit vogël. Por në gjithmonë, kur kena bo fest, kur kena bo fest, ne jena pregadit me një muat dvarfrit. E kena pa dit një bajromit, ja kena pa qua një kofsh, një dvarfrit, një kofsh mish, kur e kena prej berë. Por e këta poshë, si po bonë, ka shbukër e ka shtmira, po tonë këta prifta e hodgjallore, këta tonë, si s'po jopin kur gjo për dvarfrit. Pra shteti nuk me ndonë pare për pensionistat, për invalidet. Ku dhe të bojnë plajin këta qëkretë dhe me qëka dhe të bojnë?
Pra na e dirama është i majt. E dhe kthejnë ftyrën nga të majtit se do vinë zjedhët në shtaprate dhe zamërohen këtë majtit. Së dyti. Po, shkurim një shkurim. Isha përsej për këtë protestave të kuksit. Po. O jemi në 550 vjetorin në Skanderbegut. Po. Kuksi është emblema e komit shqiptare. Kuksi do të ketë një plam në zhvillimi ekonomiko-shëshëror. Po? Për mendimin tim, Kuksi do të bëhet kryeqyteti i bashkimit kombëtar. Me minjera, me fabrika, me dete, me tëne i ka paks Kuksi shkret. Po e se prëdhën pataten e nuk i shitet. Edhe qeveria i thot mos të shit mos e mjell. E ka rrugën së të paguj taksën. Po e ka bëllmetin e shetë 2.000 lek ilje djathit e këtu leze bëj me 7.000 lek. Okay, po okay, e kjo do të ketë i plan zhvillimi të kuksi, ma i plan zhvillimi ekonomikë e shëshërëshit do të batë kërë qenra e bashkimit komptarë. Oke, okay, e kuptuam. Te që ta kuksion të këshisi kanë fut mirë. Falenderoj. Kanë prit mi 700.000. Dakor, dakor, të falenderoj. Të manim edhe tjera mendime dhe tjera opinione. Më mirë, do më për temën e ditës të kemi një opinione, për staj më flasim për diçka tjetër. Për shëndetjes, pëse jemi dhe drejtë një dojtë të fundit. Mirë më gjasë, të gjithë shumë mirë, që më thoni për temën e ditës? Tema e ditës, si që kështë për aty mirë, po unë do të isha i mendimit që të ishte ndryshe. Ha. Të ishte që a kanë potencial ekonomik shqiptar të frekuentojnë turizmin? Po, tani, e diskutojmë edhe në këtë prizëm, se unë aty një temë mund dhe. Nuk ja të temë unë tani. Po. Jemi ndarë në tre shtresa. Po. Shtresa e pa, sur janë, që nga vitin e të një, e dhe i sot, të maj, të djallë, deputet, ishtë deputet, të gjallë ata që kanë dekur, ministra, zvërës ministra, këtë di unë me radhë këta, që nga presidentët, që nuk i kanë rrogat në bazë të, duke orientuar në sistemi komunistë, që po? Enver Hoxha ishte kreu i shtetit dhe merte 15.000 lekë, nësa ministri merte 13 dhe një minator që merte punën në tokë, merte prap 13.000 lekë. Këta i kanë karikuar mirë ekonominë e tyre. Tani, në bregdet, turizmi gati ishë bregdetur, se nave lipoja deri në atë, kësa mirë, këta i kanë glabruar, i kanë marrë vete, kanë bërë hotele, kanë bërë këta gati, e kanë infrastrukturë në tje. Qëmimet shtetit nuk i kondolonë se qasë mirë dhe në këta në turizm. Tani, shtresa e dytë është, shtresa e parë të mbërë me këte, janë këta që këta se frekuentojnë turizmin këtu brete, këta shkojnë Dubai, ula. Tani, shtresa e dytë është, ata që janë administrat, kanë në lekë, venë rrinë 5 ditë atje në plajsh, të tretët janë ata që mendojnë bukë në goshë, se kanë mendojnë për turizm fare. Mm-hmm. Të falem derit, që për qove. Ok, mirë, të falem rëdhëm për analizën, fakt, nda vinë tre shtresa, edhe ta që mund të bëjnë turizëm nuk është mbretëri, është edhe turizmi malor, edhe turizmi kulturor, dhe Shqipëria ka resurse në fakt. Përshëndetje. Përshëndetje. Të përshëndes, të dëgjoj, po të lutem mua. Lidhur me protestën dhe sa to sa diçka. Ë, me protestën ju kishin në okay. Testim. Të lutem, a ul pak zëri. Ju kishin një testim, a mund të bëhet dialogu? Për të parandaluar, do më zënë, abragimin e situatës. E pra, unë mendoj se duhet që pyetja të ishe, se nuk ka dialog. Dialogu është i hapur, po nuk dëshërohet të bëhet dialog. Dhe pse, si pas mendimi tim, po? Udhëheqja e opozitës është e korruptuar, është përfshin në korrupsione, që deri tani nuk janë ndëshkuar asë dhe një. Dhe kjo është tragedia me madhe që i ka ndodhër këti popullit. Okay. Dhe sot, Luzin Basha deklaron se duke qenë në shkedit ligjit, nuk mund të na burgosën të gjithët. Fajsia nuk ka të bëj me sasinën, po ka të bëj me veprën, dhe për veprën duhet të ndëshkohet. Dhe unë jam dakord plotësisht që të gjitha ata që vendosen mbi pronën, që thyen, shkatruan, duhet me çdo kusht të ndëshkohen me qëllim të nxirret mësimi se para ligjit jemi të gjithë njësoj. Dhe për sa i përket Sali Berisht,
i cili ishte promotori i arrogancës, i krimit, i korupcionit, i vrasjeve, i djegjeve që do gjithë dyrë Shqiprinë, dhe kjo Shqipri për turpin e saja para botës nuk e ndëshkon dot. Okej, mirë, të falenderoj për telefonatën, sepse 2 minuta ko kemi të marim të Europinën në fundit, për këtë e përjeta të shtunën, në fakt, jo se s'mund të flasim sot, por që a du të kjetë një dialog qeveri opozit për të shmangur në një situatë më të ishme. Për asim tjetër opinion në këto momente, mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, të gjyë shumë mirë, cili është opinion juaj së parë për temën e ditës? Nuk du t'i japë në gjyra politike të japë atë opinionin tim së parë ka u jam. Por du të klasë për këte, një gjyë këto para folqit që thonë që opozita. Po që ka opozita ndorë? Qa ka Lulzim Basha ndohër? Po në që se Lulzim Basha ka vjetë 260 milion euro, ku është Edi Rama që nuk e arreston? Që nuk e hapë që eshtin penale që ta arrestoje? Vetëm fjallën ka ndohër opozita. Ako mund si, po ku është për shfarë që e presidenti rëndë si fri unë Kolombos dhe nuk fleta fi fjallë? A ishte paterica e Edi Ramës dhe në të momente? Edhe kanë gjerë Monike të ashtë që të vazhdoje të bëjë dialog e të bashkohet me Lulzim Bashën. Të e në bashkë, më vla. Të e në bashkë, mjerë popullë shqiptarë. Që ashtu heqë me këta. Po mirë, në që se Edi Rama dolje kërkoj falje, kërministri kërkoj falje për problemin e kuksit, problemin e protestës. A ka kërku falje? Që kam po gabim. Po pëse nuk e në gjerë ato protestusit nga burgu, në që se për fatit Edi Ramës janë futë në burgu. E gupte. Në ziri për jashtë, më vla. Kam bo faj, kam bo gabim, është faj im, vazhërë i shkojnë kështëpia vetë, atë dhe në vëjënë fukarej, nuk kanë faj. E qërë. Qërë është ke punë, më vla. Për lidhe me turizmin, nuk bo asjarë për turizmin, si për jela. Hajde. Okej, mirë të përshëndes, për në dërëve telefonatën, shkurim i shkurim dhe dy komendë rjetët sociales, për në shkurim persona që jetojnë edhe jashtë, ndër është të mundet informojnë më mirë. Hander Mikil shkurim turizmit bëhet nga privati, por duhet të punoj që mos të bëj një vez 3.000 lek, thot, të punoj në vazhdim, jo të kripi të shmimet se kam dëgjuar se di, thot, shumë, për me dëgjuar e kasë në Franca. Arena Limi, thot, nga Gjermania e shkruaj, por mendoj se akoma Shqipëria nuk është gati për turist, këshim prenotuar për muajnë gusht, por duke parë mujet që bënë opozita, nuk e vlenë të vishë në Shqipëri. Mendoj politika duke të rrasim mëndjes pa qëtësis ka turizm. Edhe kjo është një efekt zinxhir në fakt që ndoshta mund të ndikoj, por të shojmë deri atyre. Nuk kemi më kohë për ditën e sotme, ju pyetëm pra në lidhje me turizmin, është gati Shqipëria për pritur sezonin turistik, me që gati jemi në pragë me infrastrukturë, me gjitha elementës të tjere që e përbëjnë, është nga sektorët më nësishëm të zhvillimit ekonomisë. Morëm mendime, edhe për çështje të tjera po ashtu. Falenderoj gjitha ta që telefononë më pjesë emision, gjitha ta që në ndoqen, pas hapësirës publicitare keni mundësi të merrni, në ishtë një tjetër titullore të gazetave, miru da kofshim, së bashku.